Milion që nështë në qatë bën qatë jo. Të këtë pare me kanë për mu nuk kanë vlerë. E më razibe për pikë qefit, lënë më shku në vërë. A shkojmë konë para 20 vjetë edhe ko era. Mo shim keni kere kesh për naftë. U do kemi honë shokë, s'po më ba mirë, ase se mo shim këtë s'kisha pare me qitë naftë. Pasha Zotin, me punë, me nder, me sinceritet, me heki, me vujtje, jo marrë që ku jam. Vallohe me rena, me dallavere, e pa punu, harrën që pa hesni, që pa hesni për para. Njerë sa huj që të ku me të metë. Edhe rrogën e Gjermanisë e merë që do. 1000 kusur euro rroga më vogël është, a 1000 euro në Gjermani pa hujnë se në videon. Por më vynë edhe 5 më dorësin bëgjoj. Hojre një, hajde e punoni, e jetoni në vendlindje, se vendlindja ka vlerë të madhe. Hajde se besën pjavnon që keni me gjithë veten, ma shkoni rrugëve të gurbetit, se atje i huj, ki me punu, i huj, ki me jetu. As se kam djallin, as rejen, as nipin. Pa kam që mi pas tha nga, s'pi kam, ha më gëzu, ha më gëzu. S'po vynë tha pasonia, nuk po mipet me jetu, tha. Sha kom hjek, tha, mi pjell, e mi rrit, e mi bo ta, tha, mi morë gurbeti, tha. A është në rregull që kjo, tha, më këta, tash, sa, po shka me bo. A mujtë e ti, se ti s'ke e kësajde, qysh je, a je mirë? A keni mujtë? Qysh po kalon? Mirë, faleminderit shumë. Me shëndet? A me një herë e kanë po, e kanë hetu se me Klaudi gjithmonë spontano. Edhe më pëlqen çdo intervistat, edhe muhabeti, edhe çdo sen spontan me konë. Ma mirë, qështu ma original të. Gjithë original edhe kur si shmong nga originalitetit, se me originalitet, Me sjellje, me mirësjellje, ju marrë këtu ku jam, me besim. Te unë nuk ka maskime, rrena e falsifikim, kur s'ka pas, s'ka, as ka me pas, bili. Po të shumë që erdhe me një veturë kogja të mirë. Pa jo, bre vetura, se kogja, vetura për mu se absolut s'kanë vlerë. Frikë ko more do me përkthy me regjistru, edhe tani kesh me të dokumenta, edhe ju kërkoj ndjesë, ju kërkoj folë, që ju ro pak me prit. Mirë se keni ardhë në lokalin e ri, mirë se keni ardhë në lokalin e ri, se i fteni ardhë në televizion, cili televizion? Ne jena Medium Interen. Medium Interen, mirë shumë, mirë se keni ardhë. Mirë se të kena gjetë. Faleminderit. Qysh po ecë puna mas pari? Ma mirë nuk ban qysh. Mas pari është shëndeti, e tjera tani vjen puna, parja, tani ëndrra njeri i bën realitet. Nëse punon e ja bën hyzmetin. Unë e di që ti s'ndalesh kurrë, nuk din që është me u ndalë. Interesant që ato e kam. Me shtune, me dile, me ka këtë, nuk ka ditë javës që pushoj. Asnjë ditë nuk pushoj. Absolut, absolut. Do me thonë kjo punë të mbon gjallë, të them kështu. Këtë punë e punoj me shumë pasion. Po. Pasioni ka vlerë të madhe. Pasionin e kam unë vetëm këtë punë. Edhe kam pasionin e kam edhe mi prit njerëzit mirë, mi prit musafirët mirë, me bo miq. Miq kush që më nuk ka. Miq se jo armiq. Vetëm me njerëz të mirë, edhe kalojna mirë, që sot kanë po zarë televizione, se të llugë me myshteri është, me klienta, po, nuk kanë që me dhonë televizione, Po, kanë edhe qef me pas. hajde keni që me prezentu, me ja A prezentu. po tregon, për që sa ku merresh me këtë punë? Që 22-3 vjet i ka radhë, dhe më mas luftës me njëherë, unë jam kyç. Kom punu në profesione tjera dhe në televizione, si që keni një televizione tjera, kom punu në tregje, mas të him se kom llaf e muhabet me folë që kom hjek, se pa hjek nuk mundesh me bo emën. Pa menojnë që fama bëhet kallaj edhe letë, të kesh nëpër kafe të baj gare. Jo, jo. Famën s'e ban letë. Çfarë rrugëtimi kum kalu unë gjatë ty në kësaj periudhe 23-4 vjetë, me të regu o dëgjë ka punë 24 orë të rëshehet trupi, që kum hjek. Po pa hjek edhe nuk ja di vlerën. Edhe prap nuk je dorëzu, edhe sot je këtu ku je, nuk ka njeri të them kështu që s'njeh ty. Edhe të njeh për shkak të punës tone. Po unë deshta me të vet pak edhe për emrin MacLeod, qa do me thonë ky emër? MacLeod, nështë po them që veshja, që unë veshën në këtë ngjyrë nuk e ndroj kurrë, edhe kam që të të ushtrisë, ngjyra këtë të ushtrisë, e flamurin, ambientin, edhe me krenari e boj, edhe flamujt e po të që kësë kam atje, kim e flamurin kombëtar, ka të shkoj se jam i djegun për atë dhe për vend. Jam atdhetar taman që du me konë. Ja di vlerën lirisë, se kemi hjek, unë e luftën e kom përjetu. Po. Sa vjeçar ke qenë gjatë kohës luftës? Tashti kam 49 vjetë, se ka sa për vjen. 49 minus, do më thonë afro 20 vjetë. Ta më në kohën më të mirë, se vëlla s'isha ato, ta s'disha sen mi kitu. Pes po vëllë këtë unë Po. E, bile atëhera, bede jem konë maj pa pjekën, tash jam i pjekën që i shollës bëvagise, edhe edhe dy herë më i përgatit jam edhe ma energji kam. Si ja di vlerën në vendit tem. Kur, kur armiki është në gjendje me orë, me vdek për vend hujin, po në, po me këllaudi, që është në gjendje me vdek për vend vetin. E qa po mendon për, a ja dim sa duhet nështë lirisë? E ju, Vlerën. Jo. Sot e gëzojnë a lirin edhe... A, Qa të bash me ishe ma bone, bash me ishe ma bone që të pyetje, se këtë pyetje kam që ma bon, po e bëj me, me emocione këtë pyetje. Për gjëna dhe more me shu këtë vend. Mm. Rinisë ju kësha drejtu në, në këtë rast. Qysh me shu të hazrun lirien, sa dëshmojnë e kim, sa familjet janë met, sa jetimi e met, edhe me ik hazër venin, lirinë e të gatune, hazër po, po ikin, liri për shka për pak pare më shumë. Po ko vlerë bre pare në Antonin. A mendon që është zgjidhje se tash ti pe shumë që nështë fshatrat sidomos janë janë bet krejt boshatisë. Po i vizitej, bile se të kesh me i fshat, s'pe baj me emën. Jo lirisht përmende për shkak se Edhe po të kallzoj, beso tërsi, tha, më, më tregoj ke garazhda, kirre, kish dhe, kish lëp, kish pasuni të madhe. Unë e veç e lusha kujt, e lusha kujt, çka pe lun, tha kujt tash. Këtë në rregull, po njerëz po mungoj kanë. A ja tha më preke, tha. Që po më tërsi tha trupi besa. Po. Që pa dynë pasonia pa njerëz? e vërtet. Na 2 milion bërjim. Po, as Një dy milion veç na ka ik, një Po, milion. Po, po. Po 2 milion është kryeqyteti i, i Turqisë, bre kesh. Jem kon Turqi, jo ne. Me të rije, me të reja, sikur ti mu kënosh, ish jetë atje. Të Po na, tash edhe këtu nështë as kanë pak faj edhe rinia që po ikim për shkak se shumë kushte edhe këtu na mungojnë. Nështë për një jetë pak më të mirë, për desigurime, për të... gabim, falë që po të them se ti je shkollune, po gabim për hesap temin e ki. Do të me hjek mëre pak, se djejna bo shtet. Atë shumë në herë rrokët e Gjermanisë mi bo, ha? Na do më bo bashkë të majet vogël me kontribu. Të forcojmë shtetin herë, zboshke e forcojmë. Shtet na s'e bojmë, as s'e morëm i kom të kur për deri sa na ka ikë rinia. Me pleshe, me ploka, që që më kanë metë maturat. Hajde kështë herë unë jam, hajde. Unë kam marak edhe fulmi edhe, edhe, edhe vizita. O po, është një, për një servisë pak më të veçanta që s'keni po kur, nështë, Kjo është antik dhe është servisi më i famshmi në trojet shqiptare. Jo e dini, me Klaudi është Po, po. ka të shkoj, është, emri jam është viral, në Turqi ku jam konë, atje më njofshin njerëzit. Me Shkupe, Maqedonia, këte, për Shqipëri më folmi, a besen kufi që ku posa xhipin para regjistrim, me Klaudi, veç kishin qenë me bo foto video, ec. E qysh, qysh e arrite krejt këtë famë, nështë edhe këtë viralitet. Po të kallzoj drejt, të ku më arrit se kjo e, ju vynë rinis. Mm. Apo na tregon pak qysh janë nisën ato fillimet e tua, të kanë ndihmuar rrjetet Fillimet, sociale, fillimet janë shtira, rrugëtimet janë shtira, po nëse ki një synim, një pikë me prek, do të me hjek shumë për shabocin. Do të me hjek, do të shpesh lështë edhe mu lëndu. Ki me ra nëpër hojna, ki me ra nëpër thika, ki me ra nëpër mina, ki me ra nëpër thera, ki mu rëzue, ki mu que, ki me ngre zhakë, kanë me të shku vort, kanë me të kollu nështë gjak, po më dorëzu në ba, nëse nuk dorëzuesh, qëllimin ki me arrit. Nëse dorëzuesh, për dorëzu, ata që dorëzuhen, s'ka kur gja, po, Edhe po më pëlqen që po jep e, mesazhe të tilla, do me thonë këgja mesazhe motivuese edhe të mira nështë për krejt rinin edhe njerëzit që e shikojnë këtë video. Po a mendon që na ka hup nështë e, motivimi pe thëm kështu, edhe na rinia nuk po dojna me hjek që shkini hjek jo. E në këtë rast, pa hjek nuk ka kur gjo. Thash edhe ma herët, pa hjek harro që po mund me, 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 me realizu një dëshirë, një, një fomë, një diçka, një sukses. Po. Ai me hongën e pikë kush të dek, po nëse dën, me morë lakmi, me këta u dëshamë më marra, pa, qëre, e, nëse dë më bo milioner, nuk ba me xhelozu milionerin, nuk ba me urrejt. Për kundrazi, do të me marrë mësimin është edhe Me morë mësime po. tina edhe do mi net ngat njerit. Mësën edhe për të mirit edhe për të keqit. Unë kam qef mi mojt njerëzit afër krejt. Edhe të mirin edhe të keqin. A ke po, e, miliona komente kam, se në video dy herë në ditë qes. Po. Hale, mush më ma zgjidh një koment që kom thy dikojna, ja kom kthy dikojna, në, se ka dhe negative. Negativisht ja këta. Po, në ko, pozitiv, mundohna me kthy, po kam shumë si një krej, a negativ kur? E no, pendohet vetë ai. Unë veç e lonë që është dhe heshti. Heshtja e ka atë përgjigjen e vet. Mm -hmm. Ai që e merr vesh. Unë veç heshti. Me njerëz që nuk mira, me negativitet nuk mira. Të mirën kam qef me të kthy me të mirë, po atë keqen kam qef apet me të mirë. Problemet e mëdhaja kam qef mi bo të vogla, e të vogla kam qef mi zhduk krejt. Kam njerë, kam qef, kam dëshirë dhe njerëzit kur janë ngatrresa, kur kanë probleme, se këtu si kam hokur, pi thamë këtë televizion, po. kam qef mi maru, me hinë ndërmjet, pa kurrfarë interesi, mi maru. Kam qef mi po njerëzit të lumtur, që jam vetë i lumtur. Kam qef me... Kështu ki qef me përcjell atë pozitivitetin të gjithë ata që të njohin. Absolut, me kënd të rri kam qef me lënë përshtypje. Ti si gazetare kam qef me lënë përshtypje. Me uh, po mirë një intervistë kam bo me një njeri të mirë, se është jeta shumë e shkurt, është jeta është dinamike, koha dinamike shumë e shpejtë që nuk do të më morë edhe me të kalumen. Mu më jetë nështë marak dje, s'kom mujtë me ko mirë, që si më kënu është dje, sot kam qef me shfrytëzu deri në aksham me pozitivitet, me njerëz, a me disa njerëz nuk më kalu pisa bojt, milion përshtypje çdo kujna. Se që kjena jetë, se momenti do të me shfrytëzu, se për të nesërmen nuk e kem sigurt. E dje jetë histori, jetë në arhiv, a e këshyrë e kështë e hera se këshyrë, me djehen, s'bo më mund me djehen, me të sotën do më kënoq, se për nesër s'pe kem sigurt apo s'qohemi. E vërtet. Kështu që lëmë mesazhet mira, lëmë komentet mira, se vetëm veprat e jesin njerit, absolut tjetër. Pa diskutim. Unë i dishta me të pyet, cili është mësimi ma i madh që ta ka dhonë jeta? E ke përjetu shumë sene, si në biznes, nështë si në familje, si në jetë, e ke përjetu lufta. Po mësimi ma, ma i madh që ta ka dhonë jeta? E, po. Po do ke apet edhe se pa zhgënjë, ne jam zhgënjy shumë për njerëzit mirë, bërë si ju kum besu. Ta shumë e kom një, pa kum përjetu dhe. Maran, maran që mu dëshpru, e mu të shi njeri si mik edhe me dol armik nuk kish. Njeri që i besoj, që e du me shpirt, lëndohna let. Për aty në njerëzit shumë jam lëndu, po apet s'pëndohna. Unë e vazhdoj jetën tem, po jam ashajno të vetit qysh mi besu njerit që s'po do ka mi besu. Nuk ish mirë mi besu shumë, po si do qoftë, kur ish njeri drejt, me plot bindje besim për hamë, se kom preferuje. Kur njerëzit s'pa kishë shumë. Por zëshe, pa bishën tuk, apet po qëshe. E vërtet, po. Pa sha bukën që kom pravu vetën e. Edhe ka njëherë ma mirë që, që na zhgënjejnë, se bash ata që na zhgënjejnë, na japin mësime shumë të mëdha në jetë. Njëre, a dhe me... Po, mas mi besu gjithë e kujt edhe nga që pa tham, sa ma shumë sprova, sfida pa kaloj ke njeri, ma i fort po bëjshe. Pa diskutim, e vërtet. Emocionalisht edhe fizikisht, ma i fort po bëjshe. Se shumë sprova, sfida kum, kum kalu, të cilat as kam qef fort mi, se të një emocionuana, E kështu që veç ma i fort jam bo edhe natën edhe ditën edhe e vlerësoj këtë punë. E vlerësoj punën, e vlerësoj njerëzit, e falenderoj Zotin që më ka dhënë këtë vend, këtë vend e kam dy Se intervistën e parë që keni bën këtë vend, se në intervista keni bën edhe atje, ma herë, ma herë të shkolla. Edhe mesazhet e mia i vynë rinis. E vërtet, për, për ata dhe të pyta. Edhe duhet më bo njeri ai që është, mos me shumë më bo ai që s'o. Se tani nuk jet as që këtë që je. E qa të pengon mas shumë të nashta te njerëzit e ditëve të sotme? Pe shumë që ka ndryshu shumë puna, rrjetet sociale, teknologjia. Veç pak, mundësisht. E, I ka po, largu njerëzit nashta me, me njëni tjetrin, po qa po të pengon ty nashta mas shumë ti Ma shumë të unë që, që po më pengon edhe nuk o të nalë hes, e, xhelozia ndaj njëni tjetrit. Po. Pse me pas xhelozi? Ju ka hinë shpirt. Edhe për xhelozi nuk e di që ka edhe mjek, nuk ka mjekim. është smundje xhelozia. Smundje, smundje pa shërune, xhelozia edhe vetëm vetit dhe pa të kallzoj mos mund për xhelozijës, mm -hmm. shërim nuk ka mu. Pa të kallzoj dhe i bëhet vë njerëzit. Apo xhelozoj njerëzit? Pa, ka pak, po. Ka pak a shumë? S'di pse unë jam pak ma, e, jam shumë viral, ndërsa më dojnë njerëzit shumë bre. Më që, unë që dita, unë shumë pak komente këqija kam, shumë pak e heq. Edhe që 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 janë ka pak, a din. Po se nuk... pakon edhe që ato... Tani s'jau di vlerën të mira, mm -hmm. absolut. Po, e... Cili ka qenë një koment negativ që nashta të ka pengu ty, mas shumë ti? Qa ke po diçka që s'ka pëlqy hiç naj, naj koment? Unë i baj ngë, unë i baj, unë matorat i baj copa copa se kam eksperiencë këtë profesion, këtë, profesion, këtë punë, këtë profesion që e punoj, e baj me shumë pasion, edhe këtë punë e baj që ma do shpirti, ma do zemra. Të e baj me lë shpirtit. Po qysh nuk di me ndreq matorin, be. Unë me qëllim e baj këtë copa copa, që të shku për kom ndreq, edhe ja lon zinxhirët pa prej. Nuk e kapin punën me hoqë që, që të bëni ta, po s'pi prej kam mirë matorin, me qëllim e lo. Kur di me ndreq matorin, po qysh di me ja ndreq zinxhirët? Apo më kallzën tash ti mu, për njerëzit që nuk e din kush është Maklaudi, qa bën ti saktësisht? Vëlloj, nga që pa tham, nuk e din kush është kush është Maklaudi, mu në i bari që s'ka telefon në dorë. Kush Se kush është Maklaudi që ka telefon në dorë, që për fidel. Me loshit ja që, unë jam një njeri që ashtu jam i krijuar me, me dhon pozitivitet, edhe, edhe pse zhgënje na shpesh, po nuk dorëzohna. S'bën mu dorëzu edhe ndoshta puna të ka sjell këtu ku je pe shumë edhe kogja paske mjete, paske gjona për shitje. Po cilën e bën ndoshta ma me shumë qef, me motora merresh ma me shumë qef? Me motora, që qëta motora, që që kom bëli kam dë, motorin që këshyre, kë nashta, nashta një jo, që ka që dhez, a dora jam e kanë rejshtë, kam më cepa cepa. Bukuroshe, që ki qef edhe ullë, unë edhe punoj, edhe punoj, unë, unë i kam kërri ka shumë, unë i kam kërri ka shumë edhe për mi 15 tavolinat punës i kam, për mi 15, këtë mushër me punë, me punëtor. E këtu saktësisht qa bën, a ki punëtor veç a veç vetin i rregullon? Ja, 5 punëtor e kam, veç vet nuk moj, që për shku për që të shku pak ma het, ke shku për t'janë rejsë amatorët. Po, a vinë do me tha dhe prej shteteve tjera këto, te ti. Pa problem, e ki për ditë ka për shejë Maqedoni e Shqipëri. Unë... Qysh nihesh ti që puna jote ka shku nështë edhe për te i kufenjve? Unë, unë njihna mirë kur në rejsi maqina, bin maqina, se kjo është problemi vogël për mu që e rregulloj, apo de? Mm -hmm. Se pasionit ka gjohë ma herët, edhe eksperienca që kom bo eksperiencë, kam këtë punë, kjo është hajgore për mu. Në qështë i baj, edhe i baj me humor, ka pak. Po bë humor sa dur kur s'krym punë. Po kur e krym punën me qeftën edhe humori, pse me mungu? E që kështë të thonë, e mu më banë hale ma të lumtër edhe ma i kënaqshën kur vijnë, bojnë video, bojnë foto, edhe harxhojnë këgja na, shpenzime bojnë veç me orë më po mu live. Mm. Edhe kur vijnë dhe dhe që se më kanë po kur emocionohen, besa të rëshehen, kuqen, ka dalë bërë se se unë jem njeri thjesht, menojnë që jem njeri tepër, niveli naltë jam, po s'kam marak nalë me mbojtë, unë kam marak për të se unë veç kthejnë mropa para 5, 6 vjetë, 10 vjetë, 20 vjetë, ku jam konë? Unë s'kam marak me rritë menin. Ma Klaud, cila ka qenë sfida ma e madhe në biznes? Po se kjo është një lloj biznesi, pa diskutim të i ki edhe pasion. Po nashta një sfidë që sot kur e kujton, Po. e kujton kështu si, si diçka që e ke kalu edhe ndoshta motivim për gjitha sfidat që kanë me të ardhur në të ardhmen. Dje pa të kallëzoj, se që të gjithë e ku morë frek, i treti o kë, si nuk i, s'ka marak me bërë reklamu, sikur dikush, pas që popa me hongër që në internet që unë është pa baj. Unë e këtë pare me konë që të, unë i thjeshtësin, kam qef me i shy, thjeshtësin. Ka njerëz të vorfën që hinë gjëna njeri me ta. Një morë me gjep që të, si të në të bëhet zarau, këtë për drita është servis antik, e mëra zibe për pikë qefit, këtë drita, ishin konë gjinja të më prit, lënë më shku në vërër. A shkojmë konë para 20 vjetë edhe ku era. Mo shqim keni kërë kesh për naftë. U do kemi hoshove, s'po më ba mirë, se se mo shqim këtë s'kisha pare me qitë naftë. Ku jem konë dhe ku era. Pasha Zotin që s'ka, s'ka maj masë Zoti, për drejtor e rinis, me punë, me nder, me sinceritet, me heki, me vujtje, jo morë që ku jam. Edhe për shta s'pa bi, Zoti më ka shpërbly. Vallohe me rrena, me dallavere, e pa punu. Harroni që pa hesni, që pa hesni për para. Njerëz sa huj që të ku me të metë. Mas, kjo është për rrenca, për gënjeshtor, për mashtrus. Jo duket, po kungli me ujë gjithmonë nuk shkon. Ma mirë një euro e jotja e halal se 10 e haram. Unë e kam çdo sen, kam për përvoje. Unë e kam hjek shumë edhe pastaj ja di vlerën. I respektoj njerëzit, i du njerëzit, i më nga të veti njerëzit. Edhe me kënd të ri, rinis, i, i mësoj, ju foli, si ku me komi. Motivon, ashta ja tregon jekat e tua. Po. Se morrin lakmi rinia. U morrin lakmi të rinit se kur dalin për markete në për kafe i kanë qef, po të bojnë me mu video, më vesin qysh e orë, be qysh muna me arrit, të unë i mësoj. Edhe pak ma i veçantë unë jam në rrjetet sociale, nështë e këni po? Po. Live nuk hi. Pse nuk hi? Thoj gjinja pa hem për interes, e gif, aje lule e sene. Mu më dë njerëzit, kur hi bohën... Dojnë edhe vinë këtu në është atë japin ato bakshishet live. Me rëndësi... Për gifta, për sene në TikTok. Me rëndësi është pom që më dojnë pa pikë të interesit. Po, po, faleminderit. Mu po më pëlqen shumë që po i jap këto mesazhe ndoshta motivuese, po çka i kishe thonë rinis që nisin një biznes edhe dorëzohen edhe hekin dorë. E, ju kisha thonë që nga. Me hek dorë edhe mos me provu. Bo vaki suksesi është në prag. Mm -hmm. Sa Allah nuk të mshel dysh të gjini pa dorëzohen të atë Po. Ta mshel një derë. Po pa të qelë dy tjera, dy dyrë tjera nuk ta mshel një. Edhe të bava ki e në prag suksesit ti e ti të rak dorëzohesh. Ka me të vy kohë me nisë biznesi tjetër. Ti edhe atë biznes e ke hup vetëbesimin, edhe atë biznes ka me kon i, i dështun se nuk ki vetëbesim mo. Duhet me pas vetëbesimin. Edhe ta i naltë. Shkurt e shqip mos më dorëzu edhe vetëbesimin. Ondra tua ndash me realizu. E vërtet. Tash ti na po kalojmë te një pjesë një pjesë tjetër. A po më tregon, a tu ka dashtë investim i madh këtu? Po, qysh jo. Sa ke investu këtu edhe a i ke nxjerr, apo kur pretendon mi nxjerr? Mi nxjerr, kur s'menoj, po menoj gjithë me pos, me pos pjesë kur vjen myshteria klienti, vjen. A ka prek milionshin ajo? Po milionshin është tanë qatu bën qatë jo. Thua? Ja, valla ka shumë, po, po, po unë, nga, të kallzova porzit, të këtë pare me kanë për mu nuk kanë vlerë. Mm -hmm. Te unë ka vlerë besimi që kanë besimi njerëzit që me pare se në pagun. Ka njerëz ma të fort ekonomikisht, ma të fort se unë me miliona herë, po, po s'ti njeh kërkush. Unë jam shumë i vorfën, po mu më njeh krejt bota. McLeod, emnin, veç lyp e shkruj në internet McLeod, e sheh. Videot e mija vetëm virale bohen. Se i baj spontane, i baj originale. Ne e me shku në odë, e kollin e enë. Këto këtë vi, që shashtrisi me shtërit kënaqën. Në restoran e bëj. Pozitiv, po, punëtor, po, gjitha po. Për punëtor, pa të kallzoj, e du punën shumë. Se edhe prindi më ka lënë amanet, ka thonë vetëm me punë, kur mos më dorëzu, edhe të shpia një jere gjallë nuk guxoj me orë më manë ku. Kur se kom qu të shpia ka kunin, edhe njerëzit kom që më ndihmu, që janë s'kam lërë, ju ndihmoj, po nuk i publikoj. Ju kry servise pa pare, bës, bë, ju fali motora, e hilta. Edhe shka e kam një veçanti, veç serviserave tjerë, e bili, e, ku dalë në asfalt, me më dyrë në hava, për shta jem largu pak ma fellë. E bjen mjeti me nëjës, më të shorën, hidhir, bërsalicën, për mashinën në agregatin, që shembull që do, nuk ke prit, ke kish problem ma serioz, ja dhash temin, merë e kry punën, mos rrim punëtor, të ta rregulloj ty, të ne këshirum. Këtë kam, ki që me vizitu? A, po, ma të ora, ta kallzoj këtë, cilin dush? Cilin ta prek që të dhezë? Hajde, me anë ki qevë në shta? Edhe pse e një nëj, nuk më shkon as menja pse kam i dikotën e madhë, kur pa nolës. Të dimit, kafturën e kem që tu, e kam edhe nena, kur pa nolës, njerëzit fluks i madh është unë, kur të mu paku njerëzit, më shko bo me njëherë. Ku menu që kur dalë për asaj pike, e këtu kam pas problem, veç ma shumë, se kam parking shumë të. A vizitu më një në Bukuresht, po. ku ke kamermoni, ku ka zotit rujt, po po vrohesh anë s'kam që më po sherrin. Shumë klientë kanë lypë që kur të vinë te ti kem që me të po ty këtu. A do më thonë e ke lënë këto për me bo foto me klientat? Po me klienta baj foto edhe këtu edhe anena. Ju pëlqen s'di pse emni jem, nuk ka jem, sjelljet e mia, veç zonin më mani kanë qenë njerëzit më çudit. Pra unë më thirri dikush prej Amerike. Po. Hash, më da, hash, mos po më zaja bëhet bre. Ha mi mëngjesi. Ha shumë vëlla, ha mi mëngjesi. E pse mi mëngjesi, më rrë më rohash vënë. O më falë, tha se në Amerikë, tha jem, tha jem mëngjes, tha. Në USA, tha ka mundësi, tha pak, tha me folë me ti më 2 minuta, se shumë përcjellëm, tha në Amerikë, tha. Po kam qef zonin me të një live, tha, edhe nuk po më pritet me orë në Kosovë, ha morë me po live, tha. A ban, tha, që është ban, është me shumë kënaqësi. Edhe pa diskutim që kjo të mbush plot, po them, kështu edhe nihesh mirë, ndoshta që puna jote ka shku edhe përtej oqeanit. Këtë me punë, për dhe me thonë, sille, sille të rinia, kam që me dole pesë, rinia është baza jonë, temeli jonë, e ardhmja jonë, drita jonë, oksigjeni jonë. A ki konkurrencë hiç ma Klaud në këtë punë? Po çfarë? Jo, as Jo, ki bë, hiç konkurrencë. konkurrenca është, po e për mu është hajgore. Që konkurrencë bërë, për këtë profesion. Po s'ka sen që se në reqi. Që e hita që kërë rësh. Që ja bonë e rrushit që të, se e ma, jo marak në rrush, që të bënë. Që që kërë lesht. Nuk ka hel dore jam që se ka punu. E që ja di zorët mena. Nuk ka lloj hildi, nuk ka lloj brosalice, agregate, zhabice që kësen, matërshara, universal. Po, dyqysh thjeshtësia apet më pëlqe. Kur sa më e di, unë jam në popullit tem dashur, më të mirë, e, më të shtrenjtin që kam, që këta po më vlerësojnë. Ke po në internet, e kom hongën e të shonën e herë, kom... për komentet kallzova, mund me kone konkurrencë që më shkruan, po nuk më jena me ta. Kështu që, e, kur Nuk, nuk, njëri që takoj natën, kur nuk a? je vetë vetja, e, ren, frysh pak e ma nalt, u valloj s'ka gat, bje poshtë edhe hin në komente, ta që i bojnë kësi sene, komentet pinalshin, unë si noli, unë e gjuj videon që fup, kesh As është ke, nuk i fshin komentet, as për nuk shka, i lënë edhe të këqija, da? e lënë të kije që se het dikush edhe e këshyrë, edhe dikush është, edhe ai vetë, e tërhjek, nuk i shly, pse me shly? Çdo kush e ka zënë vetë vetën. A është i shtrejt ma Klaudi? Vallahi, nuk kom një halo. Unë jam Jo, i a? arsyeshëm edhe kallzova, unë mos me pas kushtet mirë, servisin, ja pjesë të mia me pagun, ja heq. Si ka heq që të varfën që janë në kushte, shihet njeri, kur s'ka. Ja foli edhe këtë matorin. Kum foli edhe foli edhe kam e foli sa t'jam gjallë. Kam e dhonë, se pa dhonë s'ën merë. A e ke marrë mbrapa? S'ka s'ban s'më i e kam mërzi këtu këtë fjali. Mi ka la me në dëtë asha, i ka hunë që të këtë fjali, s'du mi tini. Humorin, ngëshë pa se humori nuk më leja edhe më plok. Për shka ka thonë në të robi plokët kur dënë vetë. Pse më më plok? Pse? Pse? Dhe rrulla dolin ashta për vjetëve. Po njërë energjia pozitive, sikur antibiotike për flomë që të qërën. Apo ma tregon historinë e kapuqit, se më thanë ma herë do që e kini histori interesant me këtë kapelen. Kapele, kam e 7 copa kapele se mu mbin e, gurbet qartë, që në Amerikë që po të Allah më herët, e, shfrytëzoj rastin të respektoj, ju rrit lera, ata kom ble kapuq 7000 atje origjinal, thash ka pa dënë edhe diçka tjetër. Ha shka dukur se me lyp, s'kam qefën. Është kapuqin e, para 6-7 vjetë, që therë kur buna viral, Mhm. televizionet e nënë, zhek i madh, më pis dilit rrisha, flek pak më ronë, e në gjita e kapuq, dy të herë. E gjinja këshin që më bo foto video, Sherif me Klaud, Sherif me Klaud, Sherif me Klaud, ja pash hajrin. O bona viral, Sherif me Klaudi. Që ta Sherif ja këputa, se Sherif me Klaudi po ta mo në fillim. Pa Sherif me Klaud, se Sherif po lidh kemi Amerikan. E pa du e, një emën të veçantë edhe më mbur e, me një kënaqësi që jam shqiptar. E kom bo një emën me punë, me sinceritet, me seriozitet, edhe më mbur edhe vllavi, edhe kojshia, edhe miki, edhe doja, edhe shuki, edhe këtë kosovarët, edhe këtë kombi shqiptar, më mbur që janë të mbur me Maklaudin. Një njeri thjesht, po një emën shumë madhe kam. Po, Rrjetet sociale i ndihmojnë shumë bizneseve. Ty për shembull të ka pru këtu ku je pa diskutim që rrjetet sociale. Po çfarë jo vallahi, se më ka pru rrjetet sociale, po më ka pru puna jem. Po, a? Sinceriteti, ndera, respekti, po ho, që ti ndërret, sa dush rana pa lora. Një reklam të mirë, një reklam të mirë ta kanë ta kanë mundësuar edhe rrjetet sociale. Ma kanë pru, po qëre, sa dush ti bëma në restoran e ke po bojnë reklama sene, ku të shkën të vëlinë, shka me të qitë me hungër, të rrugë borë, kësa në Ani dëbë. ti e ke kombinu edhe punën e mirë edhe reklamën e mirë. Tash ti pe shohim rrjetet sociale që që thash Big Brother e këto gjona. Rinia sot nashta nuk po dën shumë me punu, po merret ma shumë me rrjetet sociale, me TikToka, me, me Big Brother. Çfarë mendimi ki për këtë pjesë ti? Big Brother, për hesap temin, është program i degenerun. Më dhimin rinia që hupën kohën. Çfarë tarnë, çfarë të mira sjell Big Brother? Fllesni, ma gjëplak, ma garlak, aja famë shka pa të vynë e Big Brothers. Kapje punës që duhet që është mirë e morë. Ti si gazetare, bane punën e mirë, bohesh e famshme. Mm. Veç punën e mirë, bane. Mësuesi dhe da ban, që që ka hiri dhe mësen nxonësat, ka me arrit kulminacionin e vet. Doktori, çdo kush lamin e vet dhe ta punon punën që duhet. Big Brother nuk sjell sene të mira për Kosovë. A kishe hi ti, jo, a? Më kanë lutë. Kanë po lutë me Big Brother, a? Emnin e shnosh me flliqa, jo ma ka dhonë Perënia e herë, e, me keqpërdor. Edhe internetit se pa dalë tani pa harroj. E internetit ky përdoret në dy mënyra. Përdoret edhe keqpërdoret. E me Klaudoga e përdor mënyrën ma të mirë të mujshme. Jam i kujdesshëm çka pa shkruj, jam i kujdesshëm çka pa foli, çka pa bëj. Pse? Pse fëmija e më falë, e martune, ki e s'ki, jo, mas ka është bon, orde nestra. Rinia të mirë thoë, për këshy në internet, njerëzit e famshëm i dujnë edhe e ndërrujnë, qysh më bon. Mm. Aja vallohen ka është, me në me thonë, bëjo thënë unë ka është zbon, e thoma, më falë, për në shqiptar që i mësoj. E ju kallzoj edhe kam qef me eduku mirë edhe me një fjalë të mira se nëse foli fllishtënë, ju hi dalloshev, foli fjalë dyta, thujnë që shtë po dufka. Ta marrë që fëmin tane, ta ti e ta ti. Kështu që e unë e menoj edhe për fëmijët juj, jo veç për të mitë. Me seriozitet, me sinceritet, me drejtësi edhe Allahit një mënë. Maklaud, unë e po që je shumë patriot, edhe the që nuk mungon as... Më dhe Allahi ma patriot, në unë asë e ba, një asë që që në thikë kërë kam. Para me, në Drenicë janë për dy sene kena ballak. Pjetë më me panisa, bukën edhe barutin. Bukën gjithmonë e ka përdorë, e ka shfrytëzu për mik, e barutin për armik. Drenica. Drenica gjithmonë ka lind trima, edhe lind, edhe vdesin. E në mesin e ty në besoj që e më dhone. Edhe se unë shkepi pozitivitet, edhe jam se si njeri, unë për vëlla temin jam më i urti. A është e vërtet që në Drenicë fol pushka, që shtu më ka thonë një drenicake? Vëlla që është diçka unë. Po, unë pozi... Pushka për armikë unë, ka mo. E, unë pozitivitetin në gjërat e mira i shfrytëzoj për vëlla e patriotizmin. Senet e këqija i shfrytëzoj për shko. A more pjesë në protestën që organizoi? Po që se ka morë pjesën se 1 milion shikimi ka morë më, ta si ke po heqa? Po, jo. Që vallaj e kanë harru protestën, kojmë shku une, pasha buku, nuk më lonë që gjinja të rritë bu, të qeshëm, murë energjia, orë me Klaudi, orë me Klaudi, më kapshim qeshin në havo, të që po më zujnë. 17 shkurt. Shumë ze kom prit ashtu. Më kapshim qeshin në havo, kështu një letë, vëp, sikur, sikur si punin, më qeshin në havo, u emocionun rinia, më dëshin, diku më shterzoni. Unë më mësu më po energjik, unë e veç, dyqysh jam zaj, po veç energji më ka folin unë me Allah. Fund për i shkret e ushtrisë çlirimtare që po mbahen Hagë. Çfarë mesazhi, çfarë mendimi ki? Edhe a pret me u liru? Qërë, ata që pimojnë Hagë atje, pa të kallzoj që po më tërshiho trupi pasha bukën. Fola tyne, u hesa të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i jem në këto. Mm. Ata jenë konveqo hesa tënë, ata bra s'kanë roa, s'kanë preja, s'kanë mira. Qysh bra ta mi mojnë bërë, bre. Për vend vetin, bre, janë mënu. E kanë dhe kontributin e vetë. Bërë që kanë pas një veni. Udhesa e kemi pas. E pse mërë Serbisë, pse Serbi nuk pishtin shkit për shembull që kanë bon, çka kanë bon mërë dini sa masakrat. Pse ata nuk nuk, nuk pishtin po ta tënd. A pret që kanë me u liru? Valloj pa tjetër. Edhe veç që po më kesh një që shumë për dëshmitorë të shkuar. Tënd. Për shlubën 50, për ta tënd 200 vetë. S'po më duket e drejtë edhe janë për mo ta ta të hujtin do mo shumë pa drejta, gjënavic. Na jemi vetë dyqysh sikur jetima, bre. Po më duket mua sopi, sikur jetima. S'pa kokë është me na mbrojt, ne na met sikur më kon 50 shtëpia. Që ata të zëtë i kemi pas, ne kanë marrë, ne na met, a peshe që na hupi fija, a peshe që na i rinia, a peshe që kuku për neve shkaj, vishin ngulë të poshtë mi të shku. Unë se me Klaudin të në të mirë ti kam. Po s'do më kënoshë, unë do më kënoshë me pos edhe ti, edhe aj, edhe aj. Unë kur kem tonë, kur jeni të lumtur tonë, unë jam marak me pos tonë, nuk du më kënoshë veç vetë. Se veç vetë, veç në vërë këna me shku, me më se vërë ku ku në unë i ronë në bëllë, po dekë s'kim ku me ikë. Po kallabloki, kur i shë njerëzit kallabllak që janë, E ki ti, e ka kojshia, ka miki, ka dashamiri, shkon han darkë anena, shkon për iftar atë, shkon për syfyr atë, shkon për darsëm, po 30 vitet e mëshme as nuk ba mi harru, bre. Po. Tashti martuhen, fejuhen, s'e merr vesh kursen. E banë e ha pastermen, të një herë kur bajshëm pasterma, po u knaqshëm, bre. U bajshëm kallabllak. A pet mu po më thirrin, po, shka me bo më një me këllë? E qa Unë kur shkaj unë ja kolli nej në i se unë e baj original. Këtë me pleqe, me, me të rije, me këllau ti ki fëll. Unë nuk di me fëll që shumë. Unë e fëll veç ka unë dhe shka di. Unë s'qy më baj që s'jam se nuk jes as që që jam, e bukur është. Ma Klaud, Ku se ka mje kallëzëm. Mas i përmende martesat e ditëve të sotme, qa po mendon për këtë pjesë nështë Ka kalu ajo koha e mësit nis. Ka- Çfarë mendimi e ki për këtë pjesë se po Edhe ka kalu, po të është- pengon kjo. Më dhe pa me ngën një, po kjo, a për ditë, për ditë ndohëm një pa kohë. Për ditë që ka dhonë hilung me Allah. Shkën një vjetë, dy vjetë, s'po më pëlqe. Po dajo, kjo dek, tash të ligji jonë po funksionon se dajak do me prish. Të një herë kush ka pas probleme. Kënë me prish dajak. Që ato unë që po bën hekore. Nuk shkohet me qikë një vjetë e dy me bën hekore, po edhe prindjen. Interneti ka prish. Për sot temi interneti ka prish, edhe liria e madhe, edhe edhe çika po më dhimen, çika se çika kam edhe vetë, janë ikë shumë të rije, të një pak shyrën veç diçka me morë. Vallohi ma mirë prit, po ma se merë bërlek, të marrësh merë që duhet. Gjoje ekranin tanë se Allahu çdo kush e ka fatin e vet. Një mesazh këtë fundit për që... Edhe që ta kërbeqor që pa vinë pas shas zotën edhe ta bëllë fërt. He, bre qa, për gurbetqor, qa I po duhe më dhimen fort, se ba Allahu më dhimen, pa të kallzoj. Se se- dhimen? Më jo më dhimen, po shumë më dhimen. Pje shkon rinia. Pa shkon për pak e pa jetë krejt. I diti thash ja unë shka fitove, bre, ba, si shdo në penzion. Shka, shka fitove në gurbet. Tha, shka të sjellë gurbeti, bili thash. O, tha një kashore ma shumë, tha, janë fitu meti. Ish plok, ish bo rrëp, tha, janë bohën e për mjek, tha, të shku për dit, tha, shkoj. Tha, po të ma lakmi, tha, në lantonin, liri, as të të për kërkojna. Dhe rinis, po ham. Shkoj për një vjetë e dy, hotin në që senet i jetë. As kënena, as anena. Jeta në gurbet, i huj ki me punu, i huj ki me jetu, i huj ki me plok, i huj ki me penzionu. E ti a ke pos Edhe penzionin s'ke me mund me shiju. plane ose... Kur rrjedh. Asnjëherë nuk e dosh me lëshu Kosovën. Unë- As për një rrugë ma të mirë, nuk e kishe lëshu të më. Veç banja hizmetin. Po, se Rro- këto e nxera. Rroga Gjermanisë o që të që tashti. Nuk ka punëtore, më vynë edhe 5 punëtore si bëgjoj. Edhe rrogën e Gjermanisë e merr që do. Këtë peniun e për të zemon që atë punëtor që morën nuk ka punëtor. 1000 kusur euro rroga më vogël është, a 1000 euro në Gjermani pa huajë se në viden. Mungesa e nënës, e babës, e vllavit, e motrës, e fëmijëve. Vetë kemi flet, vetë Ku kemi janë çu. që ato rruga 1000 euro, bresonë së më bëgjoj kërkon. Si pi gjë, se si ke lyp. Ti s'punon fizikisht. Qysh s'pi- Po fizikisht është e... Vallohen në penina 1000 në kohë. Motër, në, në kohë. Ma herë të konryshe, tash në 1000 në kohë. Se është konkurenca, në kohë punëtor. Unë e pesë i kam, po edhe pesë i kisha morë. Se nxjerrën vetë të punu. Këtë tualete do i nres, nuk pa moj, më këllau të kur bloket, nuk mund gjithmonë. Tash po, A i zama s'po mbloket edhe energjia dhe fuqia. po më lindin shumë pyetje, po ndërkohë që ti Verni, thonen, ja, edhe s'ka lidhje. diçka krejtësisht fundit nështë, apo ka interes eh, rinia me punu këtë punë që ti e bën? Po, je ka, ka interes se është pa që, e, është pak punë me nerva, Po, dhe nerva, është këtë profesion pak i ndishëm, shumë se ja pak, të do të me desh këtë punë, se për një cikrën të vogël, gjinja hajtë thërë se ka laj. Në ishë motorin e një cikrën të vogël e mongi, do me shku njëri në mal edhe më këthy. Ose vje pi Shkupit, shkon në Shkup, si ban, vjen. Po këtë punë të kallzova ma herët, e punoj me shumë pasion, edhe kam eksperiencë të madhe në këtë punë, se ja kom kushtu kësaj kohë, edhe kam më pensionua më plak këtë profesion, se s'e rroj. Edhe kështu që këtë rrugë dora jam, ato nuk ka më s'ka dështime. dështime, nuk guxojnë, edhe kam shumë klienta që thënë veç me këta të më prek. Punëtorë që beson, edhe pse unë edhe ta e kryn, unë pa e, pa e testu më jallë vulën në nuk e shej, po thënë ty dëna me të po të punu. E nuk pa muj këtë me kry vallaj, ma problem është pak. Po pjadalë, kur e kam. E ki vullnetin, dëshirën, pasionin edhe krejt të kombinohen edhe të kanë sjellë këtu ku je. Edhe je një shembull suksesi, po them kështu. Po edhe diçka krejtësisht fundit, një mesazh, ndoshta ju kena drejtu shumë rinisë, ndoshta edhe një mesazh krejt fundit për gjithë ata që e shikojnë këtë video. Oj rini, me këtë vajzën s'pja di emnin. Laureta. Jo këshmi lutë, këshmi bo apel. Hajde e punoni, e jetoni në vendlindje, se vendlindja ka vlerë të madhe. Guri e ronë peshon vetëm vend vetit, gjithmonë nuk ka dhe ka me konë. Hajde se besën pja dhonë që keni me gjetë veten, mos shkoni rrugëve, mos shkoni rrugëve të gurbetit, se atje i huj, hash ma herët, ki me punu i huj, ki me jetu dhe i huj ki me penzionu. Vje penzioni shumë shpejt edhe ka me të mungu jeta. Dikur s'ki me pos, s'ki me pos, kur të vish, as kush me dal me të prit, as kanë me përqafu. Edhe këtë kanë me të mungu. Porja këtë nuk, nuk, i, nuk i mshil të sene, nuk vetëm porja. Pa po hajde gjone veten, nashta nekush e ka gjetë veten atje, po shumica jeni pikëpyetje, ju kisha thonë, me, unë nuk kam kurrfarë interesi personal, as kjo vojza. Mm -hmm. Po me lot zemër se pa na mungoni, janë me të rrugë thot, janë me të vendet thot, janë me shtëpia thot, janë me të oborret, janë me të malet, pa ça baj, shkret janë me të shkret, pa juve, pa na mungoni, po më tërshihet trupi, kam me shumë emocione, po tham, këtë kët, kët mesazh. Dhe merrne nga zemra se s'kam interes, as unë as kjo vojza. Mm. Po hajde se ju dojmë edhe jeni tënd edhe jemi të jujt, bëhemi bashkë. Shumë prim. Se kemi fitu shtetin edhe e dini që kemi fitu këtë liri, na ka kushtu, hajde të gëzojmë bashkë. Se tashti edhe më kujtove diçka, Shpijat janë met veç me pleq, prind janë met vetë, do me thonë, edhe është shumë e dhimshme. Sidomos nëpër fshatra është jashtëzakonisht e dhimshme. Po dje e çova mashinë të vogël një plakit, tha bima, bas ta paguj sa do, se kisha problemin. Nuk kom shej pa një kafe, ko hina të në të mira, çfarë shpia, shka Mercedesa, Ku erë tha s'baj pe pi kafe. He bas, i shku në vër, vër, të kojt. Dhe unë jam i dhjemë shumë bre, jam gjak shqiptari. Që tash po edhe po kam emocione. As se kam djallin, as e rejen, as nipin. Pa kam qef mi pas tha nga s'pi kam, ha më gëzu, ha më gëzu. S'po vynë tha pasonia. Tha i dit, tha, s'pa, po, s'pa më jata me frurë, që kam e bo, tha. Nuk po m'ipet me jetu, tha. Qa kom hjek, tha, mi, mi pjell, e mi rrit, e mi bo taf, tha, mi morë gurbeti, tha. A është në rregull që kjo, tha, më këta, tash, sa, po shka me bo. Është që që merr shanca, merr rasti, me thonë këtë koment, këtë, këtë mesazh. Mm -hmm. Ju kisha thonë të gjithëve, hajde se në Kosovë të në të mirat janë bre. Veni më i miri në botë është Kosova. Rinia me e posa, me shnosha, edhe vojzat i kemë shnosha, edhe djemt i kemë shnosh. E kemi rini të mirë. O, atje këtë drogërosha bre janë bre. Si pa vinë me tatuazha me njëherë bre. Drogërosha të smuse. Vetë perëndimi është atje. Atje jetë alarman. Hajde vllazlillak! A keni mujt? Na rehat, Maklaud. Faleminderit shumë. Të mirë se ardhën në shlirë, si na pengoni absolut. Se jeni mësu me kallabak. Ha? O po ja. Mirë se keni ardhur tash një herë. I nderuam unë të Rrim bre, rrim për iftar. Qëre puna, peshe. Puna s'lolet kurr, respekt për juve, e punë në mbarë, e të suksesshme të palodhshme. E pres një intervistën tjetër. Kush të sheh? Përshëndes shumë, faleminderit shumë që nashta s'na kthejve kështu mbrapsht, edhe për këto mesazhe që i dhe. Mesazhet i kem bësh, edhe ti edhe mhm. unë. Edhe jem gjak shqiptari. E ndërgjegjësojnë dikënd edhe shumë mirë që i the. Ne jem vëlla e motër, e bëjmë shqiptorin mas mbrami si jem gjak shqiptari. Që të mesazhe, merrni, merrni që të mesazhe, se i tha me lot zemrës, që kjo, kjo dorë është dralat edhe poqa, kjo me shkollën e kam provuj, bohemi bashkë. Faleminderit shumë kënaqësi. Faleminderit shumë e na bashkë me Maklaudin ju përshëndesim prej Komoranit Drenosit edhe shihemi në epizodat e radhës. Zoti rujt. Që dhe e ka herë se këto për pikë qefit e kam pa të kallzoj të që e marak edhe Rama më ka pas në mane. A pja qëlloj gjithë? Se një herë jam pas gjumë, pe, pe së noltit, në 3000, tha që e kom pas gjumë, sa kisën ja qëllova. Tani ju kapën komente, gjysë milioni e pat marrë komente, të ishin ja keq e keq, ja të shliqë, ja të ma hupën fin, edhe mu më hupi besimi nuk e di shka pota. Vish diçka gjova, a sa kisë të shkon që dje. Nuk e di, sa në të bon, ka herë, ka herë pjellin. Dikun edhe për kolica e dhes, dikun as traktori. Qështu në fjallë e urë për pëllore, dikun i bojnë edhe kneqet e dua, dikun as pulat. Nuk e di, ka herë pa pështillën senet.